Keq përdorimi i antibiotikëve shkakton çdo vit rreth 30.000 të vdekur në Europë dhe mbi 2 miliardë euro shpenzime për qeveritë e këtyre vendeve. Përdorimi pa kriteri antibiotikëve dhe dhënia e tyre pa recetë i kushton miliona lekë dhe qeverisë shqiptare. Situata në vendin ton paraqitet alarmante, prandaj Ministria e Shëndetësisë ka firmosur urdhrin për ngritjen e task forces për të kontrolluar rreth përdorimin e antibiotikëve në sistemin spitalor, si dhe për të verifikuar dhënien e tyre me receta në farmaci. Drejtori i politikave shëndetësore në Ministrinë e Shëndetësisë Pëllum Pipero deklaron se farmacitë apo mjekët që abuzojnë me antibiotikët do të mbajnë përgjegjësi. Masat që do të merren ndaj farmacistëve që verifikohen se abuzojnë duke dhënë antibiotik pa recetë do të shkojnë deri në heqjen e licencës. Shumë farmaci japin antibiotik pa recetë. Të gjitha këto raste, të konstatuara, të verifikuara, do jenë në fokus të task forces për të mundësuar që të mos abuzojnë me antibiotikët. Duhet ta dini se më shumë se 45% e fondit të medikamenteve në sistemin tonë shëndetësor e han antibiotikët në mënyrë abuzive dhe ne lëm mangut pa trajtuar nozologji apo sëmundje të tjera shumë të rëndësishme për qytetarët. Por kreu i urdhrit të farmacistëve Arjan Jauplari thotë se problem për farmacistët mbetet fakti se nuk ekziston udhëzuesi që përcakton se cilat janë barnat që duhet i japin me recetë. Sipas tij, abuzimet me barnat në shumicën e rasteve shkaktohen nga subjektet që nuk kanë licencë, megjithatë operojnë në tregun shqiptar. Dhënia e antibiotikut nga dora e farmacistit nuk është vrasës ashtu siç thuhet, por dhënia e antibiotikut nga dora e jo profesionistëve, që janë me 10 farmaci në Tiranë, të palicencuara, që ne i kemi bërë të njohur organeve të kontrollit, të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Qendrës Kontrollore të Kontrollit Barna, që japin antibiotik. Dhënia e antibiotikëve nga mjekët veterinerë, në farmacitë veterinere, duhet të ketë një rregullore të përshkrimit të recetave, e cila mungon prej vitesh. Detyrimet që ka çdo profesionist i shëndetit, kush ka të drejtë të lëshojë recetë? Drejtues të shëndetësisë dhe Institutit të Shëndetit Publik japin alarmin për situatën e përdorimit pa kriter të antibiotikëve. Studimet flasin për një keq përdorim të tyre deri në 50% të rasteve. Në vendin tonë, rezistenca ndaj antibiotikëve është 2 herë më e madhe krahasuar me mesataren europiane. Rezistenca e baktereve vjen si pasojë e përdorimit të paarsyeshëm e në masën përtej normale të antibiotikëve. Shtimi i mikrobeve rezistente ndaj antibiotikëve është kërcënim për jetën e pacientëve në spitale, për shkak se infeksionet e mbivendosura me baktere rezistent zgjasin ditët e qëndrimit të pacientëve në spitale. Kjo rrit koston e trajtimit, ndërkohë që sëmundja përparon dhe rritet vdekshmëria, ndërsa për zgjedhje antibiotikëve të duhur bëhet më e vështirë.